Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Putin kërcënon botën. Kush ndërhyn do të pësojë atë që kurrë nuk keni përjetuar në historinë tuaj. Pas lajmeve për sulm vjen edhe reagimi i presidentit rus Putin. Vladimir Putin ka lëshuar një kërcënim direkt për të gjithë ata që do të përpiqen të ndërhyjnë në sulmin e saj ushtarak ndaj Ukrainës. Putin deklaroi se do të ketë pasoja të papara ndonjëherë për këdo që do të kërcënoj Rusin. Tani, disa fjalë të rëndësishme, shumë të rëndësishme, për ata që mund të ndërhyjnë në ngjarjet e vazhdueshme nga jashtë. Kushdo që përpiqet të ndërhyjë dhe aq më tepër të krijoj kërcënime për vendin dhe popullin ton, duhet ta di se përgjigja e Rusisë do të jetë e menjëhershme dhe do të çojë në pasoja të tilla që nuk i keni përjetuar kurrë në historinë tuaj. Ne jemi gati për çdo zhvillim të ngjarjeve, janë marrë të gjitha vendimet e nevojshme për këtë drejtim. Shpresoj se dëgjohem, deklaroi Putin. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.